this shit. Gëza. Fjolla Morina prej 2 muajsh është në kërkim nga policia shqiptare, por kjo nuk e ka penguar në asnjë moment që të shijoj jetën e saj. Së fundmi ajo ka qenë me pushime në Dubai me partnerin e saj, I cili e ka surprizuar Fjollën në mënyrën më të bukur të mundshme. Ata kanë udhëtuar drejt ishujve Maldive me njëri tjetrin dhe në vendin magjika I ka bërë një super propozim për martesë. Ka qenë vetë Fjolla ajo që ka ndarë me ndjekësit në rrjetet sociale, foto dhe video nga ky moment special në jetën e saj. Fisniku duket se e ka menduar gjatë propozimin sepse është një ndër më të bukurit që kemi parë deri më sot. Në një pishinë është shkruar me petale trëndafili të kuq: Fjolla të dua, a do të martohesh me mua? Pasi e ka marrë fjollën për dorë për t'i zbuluar surprizën, fisniku e shtulur në gjunjë këngëtares me një unaz diamanti për t'i propozuar. Sigurisht, ajo nuk I ka rezistuar një propozimit të tillë dhe menjëherë ajo ka pranuar. Dhe un thash po, zyrtarisht të martuar, ka shkruar Fjolla Morina për krah postimeve. Afrodita Dreshaj u bë nën për herë të parë përpara 2 ditësh. Modelja shqiptare solli në jetë një djalë dhe menjëherë pas lindjes së tij ndau një foto shumë të ëmbël familjare. Ajo shfaqej për krah partnerit të saj Jakub dhe të voglit të tyre, që e kanë pagëzuar me emrin Sky Blue. Pas ardhjes së tij në jetë, Afrodita publikoi edhe çdo detaj për të voglin, duke nisur nga ora saktë lindjes, gjatësia dhe pesha e tij. Ndërkohë mami Afrodita dhe Sky Vogël kanë dalë nga materniteti dhe janë kthyer në shtëpinë e tyre, sapo kanë bërë rritur, ata janë përballur me një surprizë shumë të këndshme nga njerëzit më të afërt, babi Jakub dhe tezi e Hona. Hokejisti çek I ka blerë Afërditës një tufë me lule dhe I ka lënë një pusull mjaft emocionuese, që me siguri I ka shkrirë menjëherë zemrën modeles. Aty shkruhet: "Faleminderit për dhuratën më të bukur në botë. Ti do të jesh nëna më e mrekullueshme. Jam shumë krenar për ty. Të dua, Jakub." Ka shkruar ai në pusull. Mozik dhe Loredana po luajnë një lojë ku kafshetas me ndjekësit e tyre në rrjetet sociale, për rivashkimin vazhdojnë të mos e pranojnë. Disa ditë më parë Loredana ndau në rrjetet sociale foto me një mashkull misterioz, gjë që dërhoqi vëmendjen e të gjithëve. Të dy ata shiheshin të veshur me bluza me ngjyrë të verdhë dhe mashkulli që shihej shumë pranë Loredanës e kishte mbuluar një pjesë të fytyrës me kapuçin e bluzës. Mirëpo, mjekra që ila jashtë I bëri të gjithë të aludonin se djali në foto ishte Mozik Dora vet. Po ashtu 2 ditë më parë, Loredana publikoi një foto pranë Mozik, por fytyrën e tij e kishte prerë. Megjithatë, detajet si për shembull veshja tregonin qartë se bëhej fjalë për reperin. Pas këtyre fotove, tani ka mbetur vetëm që Loredana dhe Mozik të pranojnë hapur që janë ribashkuar dhe fansat e tyre tashmë të jetojnë të qetë. Kujtojmë këtu se Loredana dhe Mozik kanë nisur të ndiqen sërish në rrjetet sociale, por jo nga adresat e tyre. Dyshja ndiqen nga profili që Loredana ka hapur për biznesin e saj të make-up dhe kështu që nuk ju shpëton asgjë që publikoj në Instagram. Genta. Pero. Hola, hola. E pranon ose jo, që të gjithë tashmë e kanë kuptuar që këngëtarja Genta Ismajli ka bërë ndërhyrje në fytyrën e saj dhe nuk është e njëjta që shikonin disa vite më parë. Madje ka edhe nga ata që nuk I pranojnë as pak këto ndërhyrje të Gentës në fytyrë, duke I quajtur të egzageruara. Së fundmi, këngëtarja ka ndarë 2 video me ndjekësit e saj në rrjetet sociale, mirë po këto postime nuk u priten fare mirë. Komentuesit kanë vërshuar me kritika për pamjen e re të Gentës, të cilën ata e quajnë se është shumë larg natyralës. Naturale ka qenë e bukur, ndjes që po ta them. Plastike është bër, krejt katastrofë, e ka humbur krejt bukurinë dhe duket sa e palumtur është. Shikoni qysh e ka prish veten me duart e veta. O Zot, po na friksoni si jeni bër. Sa bukur keni qenë, qysh ju ka fal Zoti. Janë disa prej komenteve për të cilat Genta nuk ka reaguar deri më tani. Për herë të parë, Genta është shfaqur si repere në një bashkëpunim me Ferën dhe I ka besuar në të gjithë talentin e saj. Këngëtarja numëron një sër këngësh në repertorin e saj muzikor, por nuk na ka rastisur ta dëgjojmë të bëjë një rap të vërtet. Me provën e parë, ajo ja dori mban më së miri. Level up, it's my time. Travel up, jam high. Trouble up, gjithë ka. Bin dhe zid me nine. Fuck em up, this time. Jam level up. Turjani dhe Orinda mund të jenë në pritje të fëmijës së tyre të parë. Pak ditë më parë ata ndanë një foto të ëmbël me ndjekësit në rrjetet sociale, teksa shijojnë dëborë në balkonin e shtëpisë së tyre. Shtëpi e bekuar, janë fjalët që moderatorja shkroi krah fotos, ku çifti pozuan të përçafuar duke I mbajtur të dy duart tek barku I Orindës. Dyshimet u shtuan nga komentet e mikeshave të tyre, Marcela Lati dhe Gjemi Shehu,
të cilat kanë lënë në koment nga 3 zemra, nga një për secilin prej tyre. Edhe unë 3 zemra them që janë, shkroi një ndjekse moderatorës krah komentit të Gjemi Shehut. Orinda Huta ka postuar në rrjetet sociale një foto ku mund të vihet re që barku i saj është pak i rrumbullakosur, duke patur parasysh që ka një trup të stërvitur. Por ti nuk e hap më derën, më mbushë shtëpi. Festivali më i madh i muzikës shqiptare është Kënga Magjike dhe do të rikthehet sërish pas një viti mungesë dhe të gjithë po presim me padurim të mësojmë më shumë detaje nga ky edicion. Pak javë më parë në emisionin e Diela Shqiptare, drejtuesi i festivalit Ardi Xhebreja zbuloi emrat e në studio, në fakt, si që patë edhe me insertin, do të flasim për shumë gjyra. Do të flasim për gjithë që farë ka ndodhur gjatë të gjithë javës, dhe më sakt, edhe zhvillimet e tjera para një jave, ndonë se kanë qënë shumë të bujshme. Në studio, për diskutuar më gjyra, unë kam gazetarin e emisionit Kafe Shqeto, njëherë është një njohës shumë i mirë i gjithë gjyë që ndodhë në Shqipëri. Bëtë fjallë për Gerald Qerimin. Geri, falendej shumë që pranove ftesën për të ardhur këtu. Falendej dhe ne, unë jam shpinë tima në fakt, këshu që nuk kalevoj për të. Po, por shumë vështirë që të bësh një kompromis me Geraldin për të asilë në studio në fakt. Kjo është vërteta. Gerald, më thuaj pak, le të flasim të fokusohemi tek inserti që ndoqën, konkretisht për Fjolla Morinën. E para punës që do të pyes, është si ka mundësi që është martuar dhe është në kërkim nga policia. Ka gjithë vështirë e ka policia shqiptare që të kap Fjolla Morinën më? Shumë vështirë është? Jo, nuk është e vështirë në fakt, sepse Fjolla është një personazh publik dhe është më pak jetën e saj ka pothuajse publike në gjithë mediat shqiptare dhe në Instagram apo rrjetet sociale. Fjolla është një personazh që ka disa kohë që mbas arrestimit për mbajtje pale nga prokuroria e Durrësit dhe nga policia e Kukësit dhe nga policia, atëherë Fjolla ka filluar për të shkuar në arrest shtëpie në një lloj mënyre, mund ta themi, dhe është arratisur nga forcat e policisë, nga gjithë monitorimi që ka patur. Ajo që çfarë na bëri përshtypje dhe gjithë portalet kishin shkruar të mbrëmjen e dieshme, ishte një propozim romantik që Fjolla Morinës u bën nga partneri i saj në Dubai. Pyetja ime që më lind dhe pakton pashë edhe komente në rrjetet sociale është: Fjolla Morina kërkohet nga policia. Në momentin që kjo vajzë kërkohet nga policia, në momentin që në një lloj mënyre jemi në një periudhë pandemie ku edhe lëvizjet janë të kushtëzuara, kontrollet nëpër aeroporte apo nëpër pika kufitare janë edhe më të mëdha, Fjolla shkon në Dubai. Pra, mendoj që këtu ka një pakt mes ndoshta disa organeve të ndryshme shtetërore dhe Fjollës apo avokatëve apo njerëzve që qëndrojnë pranë saj. Po, sepse në momentin që ti kalon një pikë kufitare, ti do dorëzosh pasaportë. Fjolla Morina nuk është një personazh publik që nuk njihet edhe mund të kaloj lehtësisht, ë. E dim që Shqipëria është një vend i vogël, jemi të gjithë pak a shumë dhe në Kosovë dhe në momentin që një artiste si Fjolla që është në qendër të vëmendjes prej 5-6 muajsh për ngjarjen e saj, më duket shumë e çuditshme dhe nuk kemi ende një përgjigje. Unë edhe kam kontaktuar vetë Fjollën para disa kohësh për ta patur në emision, nuk kemi pasur asnjë përgjigje për ngjarjen në radhë parë. Për sa i përket jetës personale të Fjollës, ne e dim tashmë që ajo ka një marrëdhënie të gjatë, shumë e lumtur etj. Nuk dua ta gjykoj fare për sa i përket pjesës personale, nëse Fjolla është e lumtur me atë gjën e vet, propozimi ishte problemi është asaj çfarë ndodhi në fakt në vazhdën e gjithë incidentit më parshëm dhe më pas kjo ishte në kushtet kur duhet kishte një detyrim paraqitje pranë komisariatit në Kukësit, mos gaboj, dhe duhet qëndronte në shtëpinë që ishte marrë me qira për një periudhë të caktuar kohore deri në momentin që të ditën e gjykatë apo jo. Po. Dhe më pas është arratisur nga shtëpia dhe është larguar me sa duket nga Kukësi, por që përpos kësaj në rrjetet sociale të Fjollës ne kemi parë që ajo ka qenë prezente në disa studio bukurie apo sallone bukurie që janë me shumë zë dhe policia nuk ka arritur që dhe përpos saj, Fjolla ka dalë edhe nëpër lokale, ka dalë nëpër lokale, ka festuar festa me familjarë, me miq, etj. Pra, policia në një lloj mënyre të gjitha informacionet që mund të ketë për Fjolla Morinën, pra, nga rrethi i saj ngushtë, mund ta verifikojnë ku ndodhet Fjolla, ku është Fjolla. Përpos, po flasim për veprën penale që është quajtur tashmë nga prokuroria dhe që është në arrest shtëpie Fjolla Morina. Dhe është shumë e çuditshme sepse nuk është rasti i parë që ndonjë shqiptar ka pas personazhe të tjerë publik. Mbaj mend Tunën me ishte dashurin e saj Kozman kur ajo u arrestua, u arratisën, u bë një lëmsh para disa viteve, nuk gjendeshin.
fillim doli që ishin arrestuar, pastaj ishin larguar etj. Pra ndodh e njëjta procedurë me personazhe publik. Duhet kuptojmë, personazhe publik janë njerëz të thjeshtë, si ne. Ligji është i njëjtë për të gjithë. Në momentin që un mund të akuzohem apo mund të arrestohem për diçka, për një vepër të palishme, në të njëjtën mënyrë duhet akuzohet një personazh publik, sepse nuk bën asnjë jetë më të mirë se mua, as se çdo lloj njeriu që po na shikon tani në ekran, janë thjesht njerëz të cilët kanë një profit publik. Për fatin e mirë apo për fatin e keq, gjërat bëhen më të mëdha me dajtë kisht. Kjo është më shumë ideja, domethënë pak a shumë te pjesa e fjollës. Pastaj për sa i përket propozimit romantik, gjitha gocat ishin dashuruara. Pa diskutim. Sepse donin ndoshta një propozim ka për të njëjtën. Por diskutuar as për tu prekur kjo pjesë, pa diskutim është thjesht asaj personale, vetëm një gjë që problemi ne e kemi më shumë tani me faktin se si ka kaluar. Pa diskutim që po. Shqipëria dhe pse organet kompetente nuk kanë bërë lëvizjet e duhura, ndoshta për të bërë diçka që është në të mirë të ligjit në fund fare apo jo. Pa diskutim që po. Mirë, le të kalojmë tek pjesa tjetër, po të fjalë për afërdita dreshe, e cila për herë të parë bëhet nën. Afërdita në fakt ka vite që ka pasur një marrëdhënie që me këngëtarin Shpat Kasapi, ndarja e bushme, që dolën fotot që afërdita u ka me Leonardo DiCaprio etj. Tashmë afërdita është me partnerin e saj, i cili për shumë kohë është përflitej që afërdita do kishte një shtatzani. Më në fund afërdita pas para disa kohësh konfirmoi shtatzaninë e saj dhe në fund është bërë nën. Kjo ka reaguar, ka pasur një reagim publik sepse për shkak që afërdita duan apo s'duan ka qenë një ndër personazhe publik të dashur shqiptar, si artiste, si modele, si showgirl. Ndonse historinë e dashurisë që ka patur me Shpatin, ishte koha kur le themi karriera e Shpat Kasapit ishte on top në atë kohë. E Shpatit po dhe afërdita gjithashtu sepse afërdita filloi edhe të prezantonte në këtë pjesë të disa po. Të ishin në qendër të vëmendjes. Okej, patjetër që Shpati dha një ndër shumë madh afërditës dhe kjo asgjë nuk diskutohet sepse Shpati ishte një ndër djemt më të preferuar të muzikës shqiptare në atë kohë si artist, edhe i lakmuar mund të themi nga vajzat. Gjithashtu përveç kësaj ka një gjë shumë interesante. Afërdita ka pasur pati një eksperiencë televizive në Shqipëri, shumë shkurtër një televizion, si moderatore, si showgirl dhe pastaj u shkëput për drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës, ku vazhdoi jetën e saj për shumë kohë edhe më tej. Por afërdita ka pasur gjithmonë një jetë hermetike, askush nuk i mori vesh basi u nda nga Shpat Kasapi dhe bujës së madhe që pati me atë lidhje me Leonardo DiCaprio, nëse ishte apo nuk ishte e vërtet, dhe nuk u mor vesh në momentin që afërdita edhe për shtatzanin. Afërdita nuk ka bërë kur një prononcim lidhje me. Jo, afërdita i ka tralla intervista të media. Gjithmonë në fakt në komunikimet që ka dhënë paktën ish i dashur i saj pra Shpat Kasapi ka qenë që ishte konfirmuar dhe ai e dinte shumë mirë që kjo ishte arsyeja e ndarjes. Në atë moment kishte qenë me vërtet me Leonardo DiCaprio në një event që kishin qenë diku së bashku dhe ai dinte në fakt për pjesëmarrjen e aktorit në vendin ku do të shkonte pikërisht. Po sepse flitej që mund kishte edhe një misi paraprake me çiftin. Gjithsesi tashmë është një çift i ndar prej shumë vitesh, gjithë secili ka krijuar jetën e tij. A vërtet tashmë është me Jakubin? Tim Shpati është me Selvien që e përshëndesim, ka një nusë shumë të bukur. E kështu që afërdita bëhet nën, ju urojmë një të lumtur fëmijë e afërditës, atë pse jo që të bëj dhe fëmijën e dytë tashmë. Mirë, tjetër kemi Muzik dhe Loredana. Muzik dhe Loredana është çifti më i përfolur i showbizit për ndarje, për bashkime, për ndarje, për ribashkime, shumë e shumë të tjera. Çfarë kemi për thënë? Është interesante sepse Loredana dhe Muzik, përveç se janë në qendër vëmendje mediave shqiptare, janë edhe në qendër të vëmendjes së mediave gjermane, ndërkombëtare, në Zvicër, ku ata kanë filluar një karrierë, të paktën Loredana ka një karrierë edhe më të pasur se Muziku për sa i përket mediave ndërkombëtare. Fakti dhe pika kryesore që Loredana dhe Muzikun i bashkojnë janë vajza tyre Hana. Mund ta themi në këtë lloj mënyre, por është pas dokumentarit, në një lloj mënyre që Loredana bëri për karrierën e saj, etj., pati një lloj shpërthimi në media që Loredana dhe Muziku po rikthehen bashk, është arsyeja Hana, nuk është arsyeja Hana. Në një lloj mënyre, ka të indicie Gerald, në fakt, po të shohësh rrjetet sociale dhe po të hapësh të Instagramet e secilit, po ka foto në të njëjtin vend, ikim në pushime bashk, ndajnë të njëjtin avion bashk, nuk e di çfarë përdor me këta të dy. Është interesante tani që Loredana dhe Muziku ishin në pushime të dy së bashku në Dubai, edhe nga informacionet e mia janë duke regjistruar një videoklip për tregun ndërkombëtar. Pastaj nuk e dim nëse do ket apo nuk do ket një lançim të këngës.
ata kanë qenë bashkë, dhe nga dhe nga informacionet që kanë nga labeli Loredanës dhe muzikut, çifti janë bashkuar. Janë bashkuar më në fund, tani goca çuna qetçoni, Loredana dhe muziku janë bashkë. Dhe më në fund pas atyre storeve, pas gjithë gjërave tjera që ato hidhnin, shprehjet, thumbat me njëri tjetrin, etj. Jo Delbertinake I bëri këngë muziku, etj. Pastaj çifti u kompletua dhe tash po pëshirin jetën e tyre të lumtur në Gjermani, nga informacionet që kemi, deri tani dhe çfarë flitet në portale. Në fakt, nga ana Loredanës ka patur një postim Gerry që le të themi kanë citur disi edhe ndjekësit nëpër Instagram, ka postuar vetëm posturën e profilit të një mashkulli dhe nga gjitha analizat e mundshme den që aty është muzika, apo jo. Jo, edhe po nuk është muziku, dihet tashmë që Loredana ka një marrëdhënie me muzikun, që do thotë. Pra, një marrëdhënie konfirmuar. Nëse ti shikojmë muziku ishte me vajzën e tij Hana në Dubai dhe pak herë e kemi parë muzikun që tjetë personalisht me vajzën, ishte ardhja e Loredanës në Kosovë për dokumentarin dhe nga fotot e paparacëve të mediave kosovare, Loredana shihet në çdo vend me muzikun. Pra, janë disa pjesë të puzzle-it që bashkohen bashkë dhe tregojnë në fund dhe në përfundim të gjithë ngjarjen që Loredana dhe muziku janë më në fund bashkë. E qartë. Mirë, Gerry, shkojmë shpejt e shpejt tek informacioni radhës, bëhet fjalë për Turian Hyskon dhe Orinda Hutën, të cilët duhet. Po, bëhen prindër, bëhen prindër sepse më në fund Orinda dhe Turi presin një fëmijë. Ky lajmë kanë konfirmuar dhe vetë pas gjithë aludimeve në përmedia edhe pas një martese të gjatë që ata kanë patur, ndoshta arsye të tyre që pse nuk kanë karrierë e tyre përbashkët tani më në televizion e shumë gjëra. Po, patjetër dhe kjo, po dhe arsyet e tyre ndoshta nuk kanë dashur të bëjnë prindër shumë shpejt. Më në fund Turi dhe Orinda janë për pritën të bëjmë prindër, nuk është zbuluar ende gjinia nga thashë themet në përjet, diskutohet që mund tjetë një djalë për shkak të disa emoji që Orinda kishte vënë kur kishte lemruar që po bëhen pritet të ëmbël. Nuk ka ende një informacion zyrtar, por ishte një ndër lajmet më të klikuara të javës që lan pas. Gerry, le të kalojmë pak tek Genta Ismajli. Çfarë po ndodh me Gentën? Duket se po shijon atë jetën e një princeshe në ëndra. Po shumë nuk staj, ndë thoja unë, se sa... Se sa jetë... Po që duket se shumë e lumë për realisht, dhe në një reagim që kishtë të bërë më herët, kishtë të thonjë që shiko se po bëja të jetën luksozit, cilën unë e kam ndëruar gjithmonë, me jahte, me makina, e tjere tjere. Shumë, Genta se I kam nguar e jetë luksozit, se ka vite, në fillim të viteve 2000, Genta ishte këngëtarja në top e momentit në Shqipëri. Demi që ja ka ofruar bashkëshorti e saj në... Jo, më shumë se sa jeta e luksit që bën Genta duhet ketë pak kujdes me shëringat, se daloj më është Genta Ismajli apo Michael Jackson, realisht. Në fakt një krasim të tjilë dhe kanë filluar të bënë shumë edhe në njësit. Jo, realisht, sepse në qështë të shikon, videoklipin e fundit Gentës dhe Feros, Genta ka një shëndrim total, do më thonë, okej, shumë mirë, unë nuk jam kundër operacionet plastike, pra defekteve të vogla, po jo të shëndrimit komplet fytyrës, personajëve publik që nuk përnjoj më. Genta është I personaj që ka dalë në fillim të viteve 2000 në skenë. Dhe shumë e pëlqyër, a? Dhe shumë e pëlqyër. Dhe Genta ka qënë një ndërvajzat, mund të themi, më seksit skenë shqiptare, më energjike, dhe në momentin që Genta transformohet, pra ka një loj reagimi apo një loj kundërshtimi nga opinioni publik për gjithë, si që pati rasti I Kevina Kthjellës, që bërë një operacion që I ndryshoj komplet strukturën e fytyrës, rasti Genta Ismajli dhe shumë personajëve tjerë, të cilët kanë filluar që nuk e njohin masën. Pra, ka filluar një njëti model, buzët si gomone, hunda, pëthuj se nuk ju duket fare, pra në një lojë mënyre duhet këtë një sens masë, artistët duhet japi një mesaj, publiku duhet japi një mesaj, tërinve duhet japi një mesaj, nuk jam kundra, duhet ateksoj dhe njëherë, kurimit imajit, por jo degradimit imajit, si shka bërë Genta Ismajli apo personajet tjerë të cilët nuk përnjoj më, sepse, okej, mund tjetë photoshopi në foto, po në videoklip, sa do që ti mund të akurosh atë dhe grimi prap duke që ka një ndërbjurje. Mirë, Gerry, për ta mbyllur, është festivali më I madh I muzikës shqiptare për ai që ndodhë qdo vit, Këngën Magjike, është interesante në fakt, shumë interesante se është rikëthimi e nejta tarifës, fitueses të dy viteve më pare, sepse Këngën Magjike bërë një vit pushim, do ketë një juri pak të rinovuar, mund të themi në këtë lojë mënyre të jurisë New Artist, përveç Enkeldemit, Jonita Malishit dhe Arben Skënderit, I shtohet, Kozeta Kurti, një gazetare shumë e njohur në Shqipëri, është marrë me festivale rinore, një të rinë, të tjerë, të tjerë. Gjithashtu është edhe instrumentisti dhe një Markelian Kapedani, sepse një tashmë dhe për atësit e ti, po. Pra e mërë edhe organizimet e fundit, ndoshta për të kryoj gjithë. Duhet të ndalesha pak të kemrat,
internet, se ndoshta nuk kemi dhe shumë kohë, te kemat e këngës magjike, këtë vit kishte po flasim për artistët big gjithmonë. Artistët big janë përfolur gjithmonë fituesit. Këtë vit tashmë edhe nga burimet e mia, po edhe nga portfoliot e artistëve brenda pritet një fitore e Fifit dhe Brunos. Pse do thoni ju? Duke ditur që Kënga Magjike gjithmonë ka këto pikët, kolegët me njëri tjetrin, nëse shikojmë Flori Mumajesi vjen me bashkëpunim me Klajdi Arunin. Kemi Krusitën, kemi Nida Tarifën, që janë një grup i të ridot, dhe normalisht Fifi ka disa vite që e synon çmimin për ta marrë, kështu që normalisht pikët do shkojnë te Fifi dhe aq më pak në bashkëpunim me Brunon. Shpresojmë që të ketë sa më shumë këngë ritmike këtë vit, sepse duke ditur që është edhe sezoni i verës, ky është edhe arsyeja. Treshën finaliste ka shkuar Fifi më herët me bashkëpunim. Po, ka fituar çmimin e tretë edhe dytë po festivalit. Mirë, shpresoj që parashikimet të tua Gerald të dalin dhe pse jo, do bëjmë intervistë tjetër mbi parashikimet dhe nëse mund të parashikosh ndonjë gjë tjetër. Jam pasior vopull ai vogël. Faleminderit shumë Gerald që ishe me mua për të komentuar edhe shkrimet më të fundit. Faleminderit Anita. Ishte shumë kënaqësi. Mirë, kemi ardhur edhe në fund të këtij emisioni. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Bashkë do shihemi në vim. Deri atëherë, mirë takofsh.